nuk mjaftoi seanca e së enjtës. Edhe të premten, deputetet u mblodhën për të debatuar për qeverisjen Kurti 2, me që rast nuk munguan për plasjet mes opozitës e ministrave. Ju e keni pagu një ekspert, ose keni angazhu një ekspert që juve ju këshillon me një pag mujore për 5.500 euro. Por ajo është konsulent që ofron shërbimet saktuara, të cilat e kanë vlerën që e kanë. Por nuk mjaftoi me kaq, debatin në të cilin pati edhe fyerje, vazhdoi nga vendet e tyre. Në bazë të ligjit të gjithë arkitektët, të cilët arkitektët dhe inxhinierët e fushës së ndërtimit që parashihen me ligj. Për këtë debat reagoi edhe kryetari i kuvendit Gleuk Konjufca. Kështu që fjalë tjera janë jo parlamentare ato që përdorni zoti Zemaj. Ndonse përdorni pa mikrofon nuk është në rregull dhe nuk e lejoj këtë në kuvendin e Kosovës. Mos pajtim me pati edhe mes deputetëve. Derisa opozita e akuzon të qeverin për korupcion, deputet nga pushteti e thoshin të kundërtën. Vishë mësu therën e shumë në antikorupcjane, besa unë e bëvaki edhe kalzaje, kalzaje edhe ty në ajsan vishë dimal. Të lutëm kur të flasun, ti vishë e këshurë kompjuterin. Ti e djali me ashe më rëshet. Qeveria u akuzua edhe për punësime familjare. Kryeministri thoi këtë që familjarët janë për dasma, e tash dasmat muni lirisht me i organizu në institucione se krejt familjarët i keni aty. Derisa qeverisja Kurti vazhdimisht po kritikohet për nepotizëm dhe për kapje të bordeve. Për që bujqësin e konsideron sektor të rëndësishëm,